të krijohet Republika e Kanapisit. Ligjëri, apo projekt ligjëri me cilin qeveria kërkon të paraqitet në kuvend, duke legalizuar kanabisin në petku, në etiketën e kanabisit mjekësor, pa dyshim që është ngjarje e hidhur dhe i premton vetëm rrethë zeza mbi Shqipërinë dhe shqiptarët. Ky ligj i shërben grupeve kriminale që merren me drogën, licencimit të tyre tashmë dhe legalizimit të tyre. Tu duat ndaloj dhe them se grupet kriminale që merren me drogën kanë kohë që kanë filluar ndërtimin e infrastrukturës në zona të ndryshme, sepse realisht janë ndarë parcelat për secilin grup. Kanë filluar të çojnë materialet, apo çojnë materialet të instalojnë për ujitjen dhe për elementë të tjerë, sepse marrveshja është bërë midis shtetit dhe grupeve kriminale. Godet ekonominë sepse heq vëmendjen nga prodhimi i dobishëm dhe kërkon të zhvendosë atë nga prodhimi i drogës. Shqipëria u kanabizua që në vitin 2014-15 vazhdon të kanabizohet. Shqipëria sot është e kanabizuar, sot kërkohet të legalizohet kanabizimi i Shqipërisë dhe grupet kriminale që legalizojnë, që kultivojnë dhe kanë mbushur Shqipërinë me drogë. Kanabisi padyshim sot endet mbush shkollat tona, fëmijët nga 12 vjeç e lart në një numër shumë të madh, mbasi ligjit jeni të bindur që përdorësit e drogës në Shqipëri do shtohen shumë më tepër, qoftë kanabisit, qoftë drogave të forta si pasojë fillimit me kanabis.